Interesant. Bë. Moja kam drejta në në mu boku joza, ju veç ti. Interesant bë zote që ti din ka i cenet për mu goti që të mëjna. Ti din se ti ke po që kam full që shkam net, me kanë kam net që të mëjna që ka të mu. Jo, mëre, jo. Po ti e ten, funi funi, se këtë vinë të të sanë të i fjallët. Ale, aja, bandan të të qërë. Qa di une për ty, mëre? Qa di une për ty? Që të mëjna, zë? Qa di? Qa di une për ty? Se qa di, me ka kam net në në lidhe, që të adin? Po. Qysh kam net lidhe me ta adin, po, këtë? Kështë që më spytë këtë, më së më thujmë o jo zdi i gjanë për ty, se din. Po qa di une, mëre? Din o ka drejt. Qa di une din edhe tjertë? Po dhe këtë, abate. A më në për ty zdi? Nrejqë, prish, gjelozi, tjetër zdim, edhe njërës jashtë që ato i din. Prish, ndrejqë, prish, nrejqë, gjelozi. A më për ty zdi, unë e ka dre. Kështë që fjallë që vinë për ty për jashtë, unë e zdi sen për shemull. Për qërë fjallë? Po unë e zdi për shemull sen, për telefon së kam di gjën, që kushta me në gjën. Bile sasë nuk të kam pysë, së më ka interesu, së kam menu që... Po thënë që ta ka Ilhamja. Po s'ma... Jënë të nëzirë video me ta bashkë, foto me ta bashkë. Marcel... Jënë të nëzirë foto e video me ta. Telefon jem këto është. Ka dreqaj sa ashtu ta menagju telefonin, a të nëzirë foto e video me ty bashkë. Që një pas me Ilhamin. Une, kur kom i këtu mrena, si këm thënë, e i kujdes, se une dohi me Ilhamin edhe ka mu eksplodu me Ilhamin. Edhe nëzirë sa ma shumë me mu edhe me Ilhamin, si këm ba, se se këm dit. Amo, janë të nëzirë. Jënë të nëzirë, thë. Janë të nëzirë, janë, jo je. Janë të nëzirë. Që kom faj une? Se di. Si se di. Une që kom faj këtu? Une që kom faj këtu? Ta shkur dalë jashtë, une di, kanë marrë 100 video. A të me dhune, a, Marse, që e qërë video paske po ti? A të me dhunë? Jo. E po, që do në atërë? Qka? Ka po për di qka që... Mjesës po ka po me heqës. Po dhe? Po ka po diko që ja vlenë më mu ka. E jo për sene që ndodhin jashtë. Në këtu mrena jena. Se që ndodhë jashtë, na si menagjojnë. Ka drejna jena të ulidhë së ma jena, lidhë së ma jena. Edhe në du me ditave që shkojnë jashtë të ka dhe se sashtë e letë, na me ne qito ma jena dhe të një kur dalim, gjithë shka më shkëput për disa sene që dalin. Me në odhaj sen, me konë ti për shemën me ta. Marcel, me letë ndodhe që ndodhen jashtë. Unë e për sen dhe jashtë nuk prishe me ty. Oke, qitë fjallë, këna për ta qitë video kër dalim jashtë, edhe ta një shkëtë. Jo, sa të ke shqefë, për sene që ndodhen jashtë, unë nuk prishe me ty. Unë e me ty prishen për sene këtu mrena. Derisa ti edhe unë, s'kena shantë mi shqaru sene këtu mrenda, më sprit jashtë. Më sprit. Jashtë edhe njerë ma pak. Këtu që jena 24 orë bashkë. Edhe jahi këti.